Ngone bre këtë pevaqicën e Dardan Gashit, qëfar njerëz që në për emisionin Kosova Danas. Vesh ngone. Ju jeni serb, do shtoni pasaportën serbe. Vesh Ju ngone. serb jeni. Ju jeni propaganda serbe. Ju është një bastard grek. Filipët jashtë Regjia, mole. Kjo farë pevaqica ban gjithë shka veç me pështërsu UÇK-n, Kosovën, Albin Kurtin, gjithë shka që është e mundën veç me qitë poshtë. Qysh nuk mirët në herë me naj tim të mire me thonë, bre, shëqër që kena në televizion e me ngushqip. Shko një merë, veç për lojka, shko një merë, kësi bastarda, shko një merë, edhe i bjen ato veç me bo që video të sajna me shku viral. Është në gjendje me bo gjithë shka veç për 1200-300 klikime. Se kjo e din shumë mirë që kur e thirë në emision që si njeri, e din që ka me shohë që kënë, e ka me ta shohë flamurin, e ka me thonë je shkohe, gjithë shka që është e mundën. Po kjo pevaqica ban me qëllim. Se klan Serbia djetë, nuk ka ato, asni dyshim për atë punë. E këshyri tjetërin, këtë farë Azren Sholën, këtë tjetëri edhe mazi vesh ngone këtë tjetëri shka kesh maru, këtë që mbrono që kënë për shdo ditë, sa qohet e gjumit. Ata thënë ma pak, ja u paskërrit pak. Në rebel Jusherin e Zotë ka ndonë Shqipërën, ka bo bile, konsiderohet për Israel e serios Hitleri i Balkanit, ka bo holokaust me Serb. Ata për mi vrap. Të dhim ti në shkip, qërë të dhim. Najmi vërteta, shqiptarët na, Vesh ngone. a mujmë la me tu të bashku me zvetit pa nda me tjeres. A muna me tu të bashku me zveti, thët. Ky patrioti del në klan Serbia edhe thët, a ka bre mundësina me jetu së bashku. Po ti ndash me jetu së bashku, kufinin nuk e ki largë bre, veç del anej gardit. Del shkoj jeta me ta, po kusho ka të nalë burë. Po mos del me na fliqa televizorin për çdo ditë kishë për mbrojë që kënë, a kënjena me shpirtët e me zemër tët a ka mundësi me jetu me shkijet bashkë. Po çfar njerëz më janë këta far. Unë për veti nuk po mëj me kuptu. Edhe qysh, Albin, ku e gjalla, o burë, bandi shka, pastroj këtë televizione, na lesh, mare hop vota, ose fita, ose hop, po mos o të burë, heqi blokoj, licencën e televizionit e ka në Beograd, shkon ja len televizionin me punu në Kosovë. Ose s'paku len në Kosovë, po bili në ta bojnë emisionin sërbisht, mos ta bojnë emisionin shqip. Sa dhe kjo ka mundësi. Ban emisionin sërbisht edhe dije që është e shkive, ama mos në shesin neve patriotizm të mbrojt të që kënë të mbrojt flamurin, në tjetër non, vllazërim bashkimin e kanë në shpirt e në gjak e kanë. Për që tons nuk pëmoj me kuptu, s'po moj, besa nuk pëmoj. Isha para 2-3 dite këshin dalë këta bizneset e Kosovës, manifestim shtrejtim e rrimës, të ishin që një 300-400 vetë ato të këshin dalë. Pa ju bizneset, a keni arrubre që për 20 vjetë kur njetën e ju s'keni pagu as rrim, as keni pagu as taksa, si keni pagu as punëtor që keni pas, po ju i keni rej punëtor të i keni zbut stupc. Në vorrim të babës vetë nuk i keni lanë me shku se o dash me ardhë njeri me punu. Ndarësëm djallit punëtori nuk s'ka guxu më nalë se o dash me ardhë se keni qitë për punës. Sot ju po dilni po lypni drejta, po lypni rrim falë, po nuk ka falë rrim, o dëst. Bëlla keni hongër. 22-3 vjetë e keni hongër qështu, kur taksa s'keni pagu. Kur vike puna me pagu taksat,
kryetari i qeverisë ja fal taksat gjithë bizneset të Kosovës. A beson kush që i ka fala? Jo, nuk beson kërkush. Po në vend që me pagu 100.000, edhe u këthy i kanë pagu ka 50.000 në gjep. Edhe ky ja fal. Se 50.000, 50% e ka shtin gjep. Edhe atyne, normalisht ju ka kushtu ma lirë, me që me pagu shtetin 100.000 euro, ja kanë pagu qeveritarve këtyne hojna, ka 50.000 në fitim, apet, 50. Sot, kishe po dalëm, po manifestona, jo, po na shtrajtotrim. Po jo, qysh bre në herë, oda ekonomike nuk organizoj një fartubimi me mbrojt edhe punëtorët e shkrej që kanë punu 7 ditë në javë, ka 12 orë, ka 13 orë, ka 14 orë. Sa njeri ka rape ndërtese, të maru, për shembull një ndërtesë të maru me 2-13 katë, pa as 1 metër kvadratur kësi skele me pas. U maru krejt qashtu në beto, këtë në shtylla për pjetë, bike punëtori poshtë, mëtë ke kush sigurim, kush nuk u qeke me folë për tonë, kush nuk e mbrojke, familja e tina me të ke maza ma keq. Nuk ju bike bre nërmen për punëtorët, në herë, kër vje puna për juve, ju qoj për herë, bon i krejt bashkë jo hojnat, edhe mole me bon protest kundër Albin Kurtit se rrima për shtrejtuet. Jo, më zdeshe fol me të adhon. Jo, veç më zdeshe fol me të adhon, se të tërsa nuk di jo dhaj. Nëjse Albin, do sana dhe te pak për te pra në burë, ngol kom, ose heqe krejt për opozita ata hojna, ose ban dishka, ose që venin zgjedhe, mos në le që shtu me doru ata farë zagarë, kishe po thojmë dishka dalin e lap, ton ditën të full, kishe na jem dikushi, po lebur, që ti pak dham të oluan, në rej zhag, që ti pe parlamentit e me shkako, largomi pe atushit ata farë zagarët, ata farë hojna, lopova.